Oh, kolla për Ben. Qa më kondi që kanë TikTok, ati që kanë kushës kënë njore, po të... E, dini, për që të kom jam kanë zinë më abe. Unë e qako vare, jo, më sara. Ruja të këtë të telefonin, se... Në shoki jami. Se po kishë më në tërë? Sa shumë e pas kështë ti. U, sa mirë. A, a, a... Tha... Se di, që shtu të pitë pak anik ne dhe dy djemë di shka u pëthëshin, u prekshin me zveti. Dhe thash, u bërë nonja qifra, thash, der këto femnat bukra, be që shmuin këta me zveti, qëtu atë, në kërë, o, tha, më sfëll, tha, më së grët, tha, se që të e këmë bo mëtë njerë në Gjermoni. Qka? Tha, në Gjermoni, tha, vitër në dhejta, shkova, tha, dhe që të para një diskotekës të pici gore, një dy vetë, qëtë që, tik dërë për dore, tha, u kalë shatha për pëllë. O, kolla për pëllë, një Qa më kondi që kanë TikTok, ati që kanë kushës kënë njore, po të... O, kolla për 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 në me një atë qimësha... Shumë i drejtë që është ka... Po të... Se këtë shepër, ati këtë jënë të kata ma, ja, dhe mush... Edhe... Ko ka me një rëzek shumë të? Afrimi... Tha në vitëm në leta në Gjermani, tha para diskotekës, po kalinat të dhëtë, dhe në seve në një atë qimësha... Tha... I si ju anon njore që kelim... O, tha, s'kum ditë gjo, tha, sigurimi diskotekës, Gjerman 2 metra i madhë, a i shkonë qase. Edhe, i erdhë rënd që jam shova ati në shkelem, tha, qyshëm ka kopë, tha, dy durët, op, që tu mëra pa diskotekës, tha, qyshtu, kom të kështu, edhe s'ko. Më i meriri. Tha, vishmi ka i kafë, pantola. Rap, vesh këmë bo, tha, afrem, shtrëngo, bëfën. Dhe me thonë, mu ti i madhë, ti më lidhë, po aty s'mënësh. Shtrengu ma frimë bëthë, tha i shkonë, tha profesional, tha me dy gishta, që të më ropa shpinës si të më masirot, vesh kur të hopë si lullë. Kur më, tha si këmë shojtë, si këmë gusë. Ama qatë telefon që ati komi t'i kalëzun një dëvicat mirë.